Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon për situatën epidemiologjike të COVID-19 në Shqipëri në 24 orët e fundit. I drejtohemi me një lutje qytetarëve që të mos ulin vigjilencën për asnjë moment, por të respektojnë masat e vendosura, të ruajnë distancën fizike, të vendosin maskën detyrimisht në ambientet të mbyllura dhe kudo ku nuk ruhet kjo distancë. Bizneset duhet të zbatojnë protokollet e miratura të sigurisë për të ruajtur shëndetin e qytetarëve. Në 24 orët e fundit, një 69-vjeçare nga Shkodra e shtruar në gjendje të rëndë, me gjithë trajtimin dhe përpjekjet e stafit mjekësor, ka humbur jetën. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u shpreh ngushëllimet familjarëve. Vijon të ketë shtrime në të dy spitalet dhe situata paraqitet serioze. Aktualisht në të dy spitalet COVID, në Spitalin Infektiv dhe Spitalin Shevqen Droqi, po trajtohen 123 pacient, 17 në terapi intensive dhe një pacient është intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 331 testime në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik dhe janë konfirmuar 82 raste pozitive. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 32 raste në Tiranë, nga 7 raste në Kavaj dhe Fier, 5 në Korçë, nga 4 raste në Shkodër, Durrës, Elbasan, nga 3 raste në Kruj, Kurbin, nga 2 raste në Lezhë, Vlorë, Mirditë dhe Dibër, dhe nga 1 rast në Has, Lushnje, Mallakastër, Kukës dhe Ura Vajgurore. Ministria e Shëndetësisë ju drejtohet të gjithë qytetarëve të konfirmuar pozitiv me COVID-19, por që janë në kushte shtëpie, të respektojnë karantinimin e detyrueshëm, si dhe kushdo që është i dyshuar, duhet të qëndroj izoluar dhe të telefonojnë në numrin e urgjencës 127. Ministria e Shëndetësisë ju informon gjithashtu se, bazuar në strategjinë e kontrollit të epidemisë në vend, e cila parashikon dhe përfshirjen e institucioneve jo publike për rritjen e kapaciteteve për përballimin e situatës, Komiteti Teknik i Ekspertëve ka miratuar protokollet për fillimin e testimeve serologjike edhe në strukturat jo publike, me kushtin që të jenë të validuara. Vetëm testet serologjike të aprovuara nga Agjësia Kombëtare Barnave dhe Pajisjeve Mjekësore dhe Instituti i Shëndetit Publik do të lejohet të përdoren. Ndërkohë, do të vijojë kryerja e testeve serologjike për personelin shëndetësor dhe një kampionim i popullatës do të kryhet nga Instituti i Shëndetit Publik. Ju faleminderit.